Jemi me krye trajnerin e skuadrës Ponte Prizrenit, Arbënori Foti, i cili normalisht do shprehimin se përket këti dueli, pati përshmëri të mëdha që të arrijë finale, mirë po një ndeshje përsëri e ngushtë e cila trajneru vendos në detajet të vogla. Çfarë mendon që skuadrës suaj i mungoi sot që nuk arriti të bënte atë performancë ndoshta më të mirë për të arritur finale? Ndeshje e vështirë, unë vesh pata deklaruar nga mbrëm në disa media që do t'jetë ndeshje e zjarë, dihet kundështari do të jetë klubi më i trofeshëm basketbol në Kosovës. Mungesa përqendrimit apo dëshira e madhe përfitore, ndoshta edhe mos eksperjenca, jemi klub i ri. Janë disa detaje të vogla të cilat çdo i vendosi këto ndeshje të mëdha. Unë i përgëzoj lojtarët e mi, në të njëjtën kohë edhe Prishtinës ja uroj fitoren. Është një krenari të punojsh me një grup njerëzit se dikon për ofër. Ne jemi një klub tani 5 vite, të përbalësh me një skuadrë që i gjithë ish kabineti qeverisës ishte lartë aty, duke klithur e duke bërtitur. Shka të them, kur gjithë krye qyteti na ka frike, sidomos mu personalisht, për mu është një sukses. Kjo është kup, kompeticioni, knockout, jë thashe dhe dje, ishim në përsi 8 pik, nuk mundëm ta mbanim kontrol, praktikuam një mbrojtje zonale, të cilën Prishtina në ndëshkojnë e qerekën e tret me shumë 3 pikësha, jo mi knoqën me paracitën e djelmoshave të mi, gjysë finalist, do shta nuk ka qenë objektivi jonë, por sportisti madhë dhe njerës të mdhej, humbje në pranojnë si humbje, nuk duhet me çdo kusht me gjeste të pahishme në palestër që me çdo kusht të fitojmë. Ne jemi sportista, ne jemi njerës që edojmë basketbolin, ne kemi promovuar basketbolin, ne kemi bërë më të mirën për basketbolin të tre vitet e funit, dash me organizim, dash me çdo shka, kështu që për neve ka qenë knatësi, i përgëzoj zyrtarët e Federatës Basketbolit Kosovës edhe klubin basketbolit Golden Eagle Ylli për një organizim shumë të mirë, ku në përmjet mediumit ju edhe nga ta zhauroj kupën e Kosovës, ata do t'jen pa dyshim fitus të kupës Kosovës, e kështu që dëshira në ka qenë të përbalëmi me ta, ndaj një klubit cilën kam filluar karjerën, do t'on ka qenë treneri Golden Eagle Yllit, por dëshira ime e dytë është që ata t'jen kampion edhe fakt fitus të kupës që nuk e dyshoj. Trener, pam që Urim Zenelia i bëri pëthuaj se gjithë shka sonde, pati një double-double qysh në pjesën e parë, mirë po në disi unë dije si i vetëmura, sepse skuadra i Prishtinës pati afërsisht 57 kërcime. Vrejt mungesa e Joshua Martin? Paj, si, normalisht, po të ishte Joshua Martin, atëre kjo ndeshje kështë qenë veç racionale, apo kështu të them ndeshje si një stërvitje ndo shta, për kundër respekti që kom ndaj krye qytetasve, por ne tani kemi pru një lojtari cili ka pauzuar, thuja një vjetë, edhe me njerë ka qenë në garkes, Urimi ka kryer punën më të mirë, edhe jam krenar që mesin tim kam kësili gjigantësh, i cili prej ditës parë ku kemi në Super League, ma ka besuar projektin edhe o zëtuar zë të përfundoj karjerën, po këto ndeshjet e mdoja, them drejten, besimi çdoherë është në lojtarët lider, të që përgjithsim për humbje e marun, pasi që ndeshjen e bazovan të na vendos Divine Miles, i cili fatkecisht u bo figurë tragjike, por ne nuk i linqojmë, as nuk i qortojmë. Kjo është basketboli, vazhdojmë tutje, kampionati është i gjatë, ne do të vazhdojmë të punojmë më të mirën, e kështu që edhe familjerit për jush. Pavarësisht se humbje, situata juaj në Superligë është shumë e mirë, jeni në vendin e parë me yllin, ta themi kështu me pik, pra nuk do të thotë kjo humbje që pak sa do t'ullet ajo në aspektin psikologjit do t'keni një rënje? Shqyqani, unë ju thashe dhe ma herët, gjitha klubet bëjnë investime. Unë e shdoherë në ndeshën e kaluar në likur luajtëm, u ankova për referim, gjë që dhe jam dënuar nga federata. Sot ishte pesha ndeshës me rënd, unë e asë një vrejtje nuk kam përgjyshtore, të se të kam kryer punën mirë maestrale, e këtë duhet ta marrin shembull dhe trener tjerë, një humps i cili lavdoron referimin, unë i përgëzoj të reshë dhe gjyshtore, të cilët me disa gabimet vogla normalisht, edhe ne ndështë në ndonjerë jemi në tension, e kështu që nuk na preokupon kur gjë, ne pëthëm, klubi jem, është i, ndoshta, me background, me histori është i vogël, po ne jemi e zemër të madhe, ne e dojmë basketbolin edhe ne pranojmë humbjen,
edhe njëherë ekipit kundështor i uroj fitoren, por këto veprime shpresoj që edhe klubet tjera t'i shohin, ne them në prezent Jurnek, apo si shembol, që edhe ata në rast të humbjes t'i përgëzojnë kundështarët edhe të pajtojnë me fatin, të gjithë investojmë, jo të gjithë fitojmë. Trener, faleminderit për korreksim fillimisht edhe për intervistën, suksese në Superligë. Faleminderit. Ishte kjo edhe intervista e trajnerit Armëri Fati, i cili pak a shumë përmblodhi dhe mori përsipër fajin se përket kësaj humbje. Sidoqoftë është shumë optimist se përket vazhdimit të kampanjës në Superligë.